Po sa, për shembull, pyetja ime është sa çfarë kursesh preferojnë më shumë të rinjt, për shembull? Kush janë ato që kanë më tepër të rrëqin vëmendje apo duhen nga të rinjt? Atëherë, ne kemi gjithsej rreth 24 profile dhe 96 drejtime të ndryshme mësimore. Kërkesa më e lartë sigurisht është për ata sektorë të cilët përputhen edhe me sektorët prioritar të ekonomisë shqiptare. Këtu do doja të veçoja sektorin për regjistrimet për kurset në teknologji dhe informacion, në hoteleri turizëm, në ekonomi biznes, në elektroteknik, shërbime mjetesh transporti dhe termohidraulik. Këto janë edhe le të themi modulet kryesore ku shohim dhe numrin më të madh të regjistrimeve në arsimin profesional. Zonja Manjani, pyetja që e bën gjithë secili është dakord, un po shkoj të zgjedh arsimin profesional, po a ka le të themi një marrëveshje mes shtetit shqiptar, instancave apo qoftë edhe ministrisë së ekonomisë apo edhe këtyre shkollave profesionale me biznesin? Pra, çfarë kërkon më shumë biznesi? Ju përmendët hotelerin, por në tërësi çfarë kërkon? Atëherë, të gjitha shkollat profesionale, bazuar në program kurrikula që ata zbatojnë, sigurojnë zbatimin e praktikave profesionale, si në bazat prodhuese dhe në biznese. Praktika është një mënyrë drejt për drejt për të përgatitur nxënësit me aftësi praktike dhe eksperiencë të drejt për drejt në një mjedis pune real. Dhe ky proces ju lejon atyre që zbatojnë gjitha njohuritë teorike, të cilat i marrin në shkollë, dhe të përgatiten më mirë për tregun e punës. Disa prej aspekteve kryesore të këtyre periudhave praktike që realizohen pranë bizneseve janë zhvillimi i aftësive praktike, përvoja në ambientin e punës, rritja e mundësive për punësim, bashkëpunimi me industrinë dhe vlerësimi i aftësive dhe zhvillimit personal. Po sa përqind e tyre që mbarojnë për shembull, arrin të punësohen më njëherë pas përfundimit të këtyre kurseve? Fillimisht duan dalim tek gjysma e dytë e pyetjes paraardhëse. Aktualisht të gjitha shkollat bashkëpunojnë me biznese dhe janë rreth 3000 biznese partnere ku zhvillojnë praktikën profesionale, pjesa më e madhe e nxënësve tan, pothuajse në fakt të gjithë nxënësit tan. Nga gjumimi i fundit që kemi bërë, i cili është zhvilluar në periudhën maj-qershor të vitit 2024, që i referohet të diplomuarve të vitit 2023, rezulton se 67.6% e të diplomuarve janë punësuar brenda 6 muajve nga mbarimi i shkollës. Përqindje e cila në disa drejtime mësimore, siç thash, hoteleri turizmi apo shërbime mjetesh transporti që janë dhe degë të cilat kërkohen më shumë, e te kalon të 10%. Për më tepër, rreth 60% e diplomuarve janë angazhuar në marrëdhënie pune edhe para përfundimit të studimeve të tyre. Si rezultat edhe i bashkëpunimit shumë mirë dhe i mundësive që ofrojnë shkollat për praktikat profesionale dhe ndërlidhjes më të mirë të tregut punës, duke kontribuar në përgatitjen e studentëve për gjitha sfidat e tregut punës. A ka klauzula për shembull se ai mund ta marrë një zanat dhe nesër të ikën dhe ai në Gjermani siç e bën mjekët dikur? Atëherë, gjatë këti viti, ajo risia që ne kemi sjell në arsimin profesional është pikërisht për të menjanuar edhe këtë problem, është zbatimi i sistemit dual, apo sistemit të dyfisht, e cila është bazuar në praktikat më të mira ndërkombëtare. Sigurisht që gjithë të reformë po e ndërmarim edhe me mbështetjen e donatorve, konkretisht të Zvicrës dhe të Gjermanisë, ku kemi futur ose më sakt po përshtasim sistemin e arsimit profesional, ku praktika mësimore në vendin e punës bëhet 3 ditë pranë biznesit dhe 2 ditë pranë shkollës. Pra formimin teorik nxënësit do ta marrin 2 ditë në ambientet e shkollës dhe 3 ditë në ambientet e biznesit. Duke krijuar këtë lloj sinergjie midis shkollave, nxënësve dhe biznesit, ne arrim që t'i lidhim nxënësit me ambientin e punës një moshën të hershme. Pra ajo që ndryshon nga sistemi shkollor që ne aplikojmë tani, është fakti që praktika mësimore nuk bëhet thjesht dhe vetëm në laboratorët e shkollës, por do të zhvendoset e gjitha pranë ambienteve të biznesit. Dhe kjo krijon atë, siç thash, sinergjinë dhe bashkëpunimin e ngushtë që në fazat e hershme të studimit me biznesin, ku pastaj bizneset do t'i paguajnë studentet gjatë periudhës të studimit me një pagë modeste, e cila do të jetë referencuar me pagën minimale, pra siç ndodh edhe në vendet të cilat unë i përmenda më lart, dhe në këtë mënyrë sigurohet e gjithë
forca punëtore nga ana e biznesit që në momentin që studentët janë në shkollë duke krijuar këtë marrëdhënie në faqe të biznesit nxënës për të arritur që bizneset më pas të mund të mbajnë nxënësit pranë ambienteve të tyre duke ju ofruar paga të mira, duke ju ofruar kushte komode, pune dhe gjithë përfitimet e tjera që vijnë me zbatimin e sistemit duajl. Zonja Manjane, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi ditën e mbarë. Faleminderit. Ishi me zëvendës ministren e ekonomisë, kulturës dhe inovacionit, zonjën Olta Manjani.